fluturojnë çdo ditë me kilometra të tërë, por nuk e harrojnë asnjëherë personin që i ka shtrirë dorën. Që prej moshës 7 vjeçare, pëllumbat janë një familje e dytë personin nga Lushnja. Babai i dy vajzave i dedikon 3 orë në ditë stërvitjes së tyre. Dhe duket se asnjë shifër e kripur nuk e tundon që t'i shes. Ka arritur deri në 5000 euro një shifër për një pllum. Një nga ne prezanton, pasioni nuk blihet me para. Sonte, ora 20.